Këta janë Katerina dhe Vladimir Shakaj, bashkëshortët e orëndreqës të qytetit Vlorës. Në fakt, Katerina ka nisur profesionin prej moshës 16 vjeçe, ndërsa është 42 vjet në këtë zanat, duke qenë një nga orëndreqësit më të vjetra dhe më të kërkuara në qytetin e Vlorës. Profesionin e mësoi nga zanatçinë e qytetit në ndërmarrjen e riparim shërbimit. Vitin 1979, unë kam hyrë si nxënëse në ndërmarrjen e riparim shërbim. Aty pastaj kam punuar një vit nxënëse, pas asaj kam hyrë me rog të pakt si që ishte atere koha, sistemi. Do më thënë kam punuar 12 vjet, i kam të kohës monizmit, edhe tani kam 30 vjet plot të demokracisë, privatisht në 93-shin. Po në vitin 1993, Vladimiri, bashkëshorti Katerinës, i cili kishte punuar si ajustator dhe teknik armatimi në ushtri, mbeti pa punë. Një mësuese të zonjën e kishte në shtëpi. Ai tregon përmes batutave se gruaja i mësoi zanatin e saj. Mori një orë të nevojshme dhe prej 28 vjetësh punojnë së bashku. Dolëm në asistencë atje dhe fillova punën e gruan, pastaj mora zanatin e gruas. Çike vështirë se tani mentaliteti ne dhe vlonjatve, do të thonë që duket sikur i porule që mëson zanatin e gruas. Po tani e kam mësuar edhe s'më bën më përshtypje. Është një kënaqësi, do të thonë që punojmë bashkë, do të thonë mirëpresim klientët edhe të krijojmë besim, të bëjmë punën sa më cilësore, që të na vinë përsëri, se po punove keq të vinë njëri ndër. Katerina e Palodhur thotë se nga viti në vit, ka gjithnjë edhe më pak qytetarë që riparojnë ora. Ka patur shumë punë, ka patur punë që neve, unë ka patur raste e gdhia dhe të rnatë, në flian 4 të mëngjezit. Aq shumë punë, se e merja punën në shtëpi, punoja për shumë 8 orë këtu në dyqan, para dite mbas dite, e merja punën në darkë në shtëpi, se të nesër men, do t'i epja klientit. Sot puna është qike vështirë, se karë nuk ka. Aq shumë sa ka pasur. Plus pastaj janë larguar dhe njerëz. Ne për vitëri këtu mbushej dyqani plot, ski ishte radhë për të marrë, për të sjellë, për të dhënë orat. Është mosha nga 45 vjeç e lartë. Ajo moshë që vazhdon të sjellë orat. Të pakt janë rinia. Me rënien e klientelës, familjes Shaka janë paksuar të ardhurat për të plotësuar nevojat ekonomike, poshesin dhe bijuteri. Disa prej tyre i kanë prodhuar vetë në mënyrë artizanale. Neve disa gjëra i bëjmë vetë me dorë, i marrun, i bëj me duar, i regulloj kush ka në një regullim, tip artizanati. I marrim edhe të gatshme, disa gjëra i bëjmë me dorë. Si mbas kërkesave të klientëve, për shembull, sa jojmë, do të thonë, bërzi lyke në këto varse me perla. Katerina ja mësoi bashkëshortit profesionin, por i duket e pamundur ta trashëgoj tek brezat e rinj. Ajo thot se ata nuk kanë fare interes. S'ka fare. Fare, se nuk e kanë durimin ton. Ju duket shumë i vështirë, sa kanë arritur disa çuna, më thon, si do ta mbërthesh ti atë, si do arrish që ta mbërthesh orën ti? Se do përqendrim, do, po ja doin çik durim i themun, po ju s'keni durim, duhet, po të kesh durim bëj çdo gjë. Po s'të kuptojnë. Katerina si vjen keq që dhe zanati orëndrejtësit, si shumë të tjerë, është në zhdukje.